Këngëtarja Fjolla Morina është liruar nga paraburgimi, lajmin e ka konfirmuar vetë avokati saj Fanol Krasniqi, i cili ndër të tjera ka treguar se gjykata ka refuzuar kërkesën e prokurorisë për ekstradimin e saj në Shqipëri, te këngëtare si është ndërprerë masa e paraburgimit. Ndërkohë prokurori Kuksit, Xhevahir Lita, u shpreh kundër vendimit duke cilësuar se tepër të padrejtë. Ai gjithashtu bëri me dije se ndaj këngëtares vijon të jetë aktiv një urdhër kërkimi ndërkombëtar. Kujtojmë se Fjolla Morina është saktuar masa e paraburgimit prej 40 ditësh nga gjykata themelore në Prishtinë. Masa ishte llogaritur duke nisur që nga momenti kur këngëtarja është arrestuar me 17 korrik të këtij viti. Këngëtarja u shpall në kërkim ndërkombëtar nga Interpoli dhe akuzohet për trafikim të armëve dhe municionit në Shqipëri. Arrestimi i parë i Fjolla Morinës u bën në shtator të vitit të kaluar, në pikën e kalimit kufitar Morin, ku këngëtares u gjet një armë zjarri pistolet me 23 fishek. Pas arrestimit në Morin, ajo doli nga qelia pasi gjykata e Kuksit vendosi për të masën arrest shtëpie. Pas disa javësh qëndrimi atje, këngëtarja u arratis.